Tani do ju tregoj një nga setet më të bukura. Ngjyra kapuçino e së cilës është shitur pa arritur që të shpërndahet edhe të reklamohet në faqe. Është komplet velvet, ka këto detajet e vogla të gureve, ka këtë jakën shumë të bukur, ky është kapuçi vet, shumë i këndshëm në çdo detaj. Dorezat e velvetit. Ka një gushore të tillë, me përmbajtje pambuku edhe velveti, me të njëjtin dizajn. Kemi bluzën, e cila kombinohet me tutat. Edhe këto janë shumë të ngrohta, edhe duken dhe këtu që janë të rehatshme, sepse ka një brez tamam të plotë, jo të hollë që ta bezdisi ta presi fëmijën. Siç kam treguar dhe setet e tjera më përpara, kanë edhe një pecetë të tillë pambuku, kanë edhe një tutinë pambuku, si puna e kësaj, e cila vishet brenda veshjeve. Dhe në fund, ky jorgan ose batanije, quajeni si të doni, sepse i kryen të dyja funksionet, i hollë, por shumë i bukur. Nuk është i hollë sa ato të seteve të tjera, por nuk është as i trashë sa një jorgan i madh dhe i bezdisshëm. Ky është një jorgan i hollë me një anë velvet, anën tjetër pambuk dhe mbushja me një vatinë të hollë që e mban bebushin shumë ngrohtë. Edhe ky set është në vlerën 50.000 lekë nga koleksioni i ri i Leo King. Një koleksion super fantastik për mos të humbur sepse e kemi dhe në sasi shumë të kufizuar. Faleminderit!